de Timin. Edher Sinjosi i shkëlqyer që je këtij terreni. Në fakt ka bërë përshtypje sot arrestimi i një grupi të madh njerëzish, cilët nën ombrellën e një grupi strukturuar kriminal. Gjithsesi duket se ka lënë jashtë ky arrestim Behar Bajrin për një dyshim për dekonspirim të mundshëm të operacionit të prokurorisë nga pikpamja e personave të arrestuar. Si mund konsiderohet ky operacion? Nga pikpamja e personave të arrestuar dhe u da konsideroje operacion strategjik të spakut, edhe për shkak të rëndësisë dhe peshës ekonomike, por dhe politike që ka njëri nga personat arrestuar, konkretisht biznesmeni Plum Gjoka. Është një dosje që e ka zëna fillën në Belgjik, pasaj vjen Shkodrën, Fushkuqe dhe më pas deri në Tiranë, duke kapur deri institucionet më të larta të rendit dhe sigurisë, dhe është një rast konkret kur politika, krimi edhe biznesi bashkunojnë bashkë dhe janë të ndërlidhura shumë gushtë. Pse them të, kemi një prokuror, kemi një drejtues të lartë policie, i cili ka shërbyer drejtues policie në qarqe të rëndësishme, sikur se është Durrësi dhe Lezhë, dhe më pas në para një viti është emëruar nga Gledistano shefi forcës posaçme operacionale. Duhet kemi parasysh që në këtë dosje del edhe emri Ervis Martinet në banesën e cilit janë ushtruar kontrole sot. Njëri ka dhe një mandat arresti, mos gabojmë. Ka dhe një mandat arresti, pavarësisht se de facto ai është një person i zhdukur nga autoritetet. Por, personi fundi që ka qenë në automjet me Ervis Martinet është jeton Lami, një punojnë si njësisë operacionale. Dhe në dëshmin e ti të vetëm para pak ditve, 4 ose 5 ditë, mos gaboj, është prejur në gjykat që nuk e dija që Ervis Martina është në kërkim, pasi e prorët e mi nuk ma kanë komunikuar këtë gjë. Policion Bistri, një emër i njohur i policisë shtetit, për hisë vërtetës, aktualisht është në hetim për shpërdorim detyre edhe për fshehje të dokumentave që lidhen me ngjarje kriminale. Nuk kemi më shumë detaje nëse flitet fiks për rastin e Martinet apo për ngjarje të tjera që mund të kenë ndodhur në Shkodër, që me veprime ose mos veprime kanë ndihmuar në mosvardhjen e këtyre ngjarjeve kriminale. Ky është rasti prokurorit Xhevair Lita. Ky ka shërbyer prokuror në Shkodër në kohën kur ka ndodhur vrasja. Konkretisht bëhet fjalë për vrasjen e Gjondoj. Gjondoj është një personazh, ka qenë një personazh mjaft i njohur në botën e krimit, kryesisht në zonën e Vaudejës. Për vrasjen e atij aso kohë kishte dy pista. Pista parë ka qenë e gjakmarrjes, pasi familja ndoi ishte në hasmëri me dy familje tjera për shkak se Gjondoj i kishin vrarë edhe babain dhe vllain, dhe pista tjetër ka qenë larja e sapeve për shkak të problematikave në zonë. Emëruesi përbashkët i thuaj se gjithë këtyre emrave është biznesi kazinove. Paraprakisht ka informacione që Ervis Martinaj ka pasur një bashkëpunim për kazinot edhe në zonën e Shkodrës, plas në zonën e Shkodrës, në zonën e Vaudejës, Velipojës, edhe deri në Tiranë, dhe lidhet aty lidhen fijet e Ervis Martinet, spaku me pjesëtar të Fisit Barit, por dhe me personazhe të tjera. Elio Hato është një emër mjaft i njohur i cili është shpallur në kërkim në kuadër të këtij operacioni. Duhet kujtojmë që ai ka mbetur i plagosur në masakrën e bllokut. Ka qenë i dënuar më parë për vrasje dhe gjërësisht në Tiranë, një si krau i djathtë i Ervis Martinaj, pra një personazh me pjaft peshë. Ajo që bën përshtypje është lidhja që ekziston, kaq organike. Lidhja organike paraprakisht është lidhur me krimin. Atyre që do duhet i hetonin dhe atyre që do duhet i paraprakisht lidhja kryesore, unë theksova mendoj që të ke qenë pikrisht biznesi i kazinove dhe Ervis Martinet ka qenë ndër personazhet kryesore së mësak deri ditën kur u zhduk ose mësak deri ditën kur u mbyllët kazinot, konsiderohej si mbreti i kazinove në Shqipëri dhe kyt mendohet që të jetë zanafilla e të gjitha lidhjeve të këtyre personazheve. Pastaj duke hetuar ngjarjet kriminale, paraprakisht sinjalizohet që një telefon i sekuestruar nga autoritetet belge në kuadër të një hetimi për pjesëtar të familjes Bari ka zbuluar biseda dhe kontakte të pjesëtarëve të familjes Bari me Martinën dhe me personazhe të tjerë, të cilat më pas kanë çuar në këtë arrestim. Është një hetim i nisur. I munguari i madh është Behar Bari. Po, i munguari i madh është Behar Bari.